Biblioteka Kombëtare e Shqipërisë dhe Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit të vitin 2022 e shpallën si viti i Alipodrimjes, me rastin e 80 vjetorit të lindjes së tij dhe 10 vjetorin e ndarjes nga jeta. Drejtori i Bibliotekës Kombëtare, Piro Masha, u shpreh se ky aktivitet parashikon një sër ngjarjesh të organizuara për poetin. Ky vit është viti i një përgjithore dy fishë Alipodrimjes. Ka 80 vjetorin e lindjes dhe 10 vjetorin e vdekjes. Dhe menduam bashkë me Artën, që dhe ishte mënyra me mirë për të nderuar një figur të tillë, një figur i cili është një nga përfaqësuesit më të veçantë, më original dhe më të rëndësishëm të poezisë shqipe të shekullit të 20. Ministra e Kulturës Elva Margariti e cilësoi lidhjen e saj me Kosovën si histori personale dhe të veçantë. Alipodrima me thirrjen e tij për zgjimin për Kosovën, në fakt ka lënë një farë amaneti, sot Kosova vërtet është zgjuar, është një Kosovë zgjuar dhe e pavarur, por patjetër figurë si ajo e Alipodrimës, e cili nuk e jetoi aq gjatë ëndrrën e tij të bukur të këtij bashkimi, unë mendoj që ne në një farë kontributi shumë modest duke shpallur një vit të tillë, patjetër që rikthehemi amanetit të tij dhe është kjo lidhet edhe me të gjithë filozofinë e prioriteteve të ministrisë dhe të institucioneve të varësisë, që ka të bëjë me të rikthimin e vëmendjes drejt identitetit ton, drejt çdo gjëje të shqiptarisë. Gjatë aktivitetit gjithashtu u shpalos edhe programi kulturor për gjatë këtij viti kushtuar poetit. Alipodrimja ka qenë shkrimtar shqiptar nga Kosova, autori më shumë se 10 vëllimeve me poezi dhe mbahet sot nga kritik si përfaqësuesi më tipik i poezisë së sotme shqiptare, si dhe një poet me emër dhe mishkallë ndërkombëtare.